Përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës, Albin Kingu, Albin Baba, për këtë njerkën e Kosovës. A i mani men fjalë kur thojke Albin Kurti, miq? Po ngone. Si ta nini një politikan shqiptar, tu i thonë Amelika, Amelika, dini që u korruptu. A ka pas drejt ajo, miq? Për mu 1 milion% po. Po, për me konë ma të sigurt, do e vërtetojmë këtë punë, miq, që tash. Shkojna. Si ta nini një politikan shqiptar, A përsërit. tu i thonë Amelika, Amelika, dini që u korruptu. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo. E lidhur ngushtë me Amerikën Dy. jashtë. Miqësia e përhershme me Amerikën, përkrah Amerikës. Katra. Që ftohen nga Pesë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka nga ata që Gjashtë. nuk i dojnë afër aleatët. Kur Amerika donte për partneriteti me SHBA, Tetë. me ushtarin amerikan, një presidente që ulet me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 10 herë i përmeni Amerikën. Qa tha Albin Baba më herët? Shkojna, shkojna, miq? Një politikan shqiptar, tu i thonë Amelika, Amelika, dini që u korruptu. E që kjo është, miq të dashur, që na e kem një të keqe, jo gjithë, po si kjo njerka e Kosovës, shkoj në Amerikë, e boni Albin Kurti presidente, shkoj në Amerikë, e preku pak Trumpin, a tha, ja ka i tha nonën, tash unë jam une. Edhe u rrotullue 100%. Qysh po të vjen tërp o njerka e Kosovës? Po sytë e ballë tregona qysh po të vjen tërp. Po zote periodikës që dalë. I njëjti Abdullah Hoti. Shkoj në shtëpi të bardhë, hini në shtëpi të bardhë, të Trumpi e preko Trumpin e dhaj që të duar ja preko çdo sikur ti. Shkrup. Merë thaj moni se s'o gale. Ai beli o bo fer, kallzoj, e po më kanë nënshkrun. Po ti po rren, ti s'po kallzon drejt çka nënshkrove. Çka bone me Gjuriq. Këtu problemi. Çka ke nënshkru, o njerka e Kosovës. Dush me dal me dhonë llogari popullit. Jo me dal me rrejt në për televizion, në për tubime. Me thonë Albin Kurti kështu, Albin Kurti kështu, Albin Kurti kështu. Albin Kurti asë një fjalë nuk e ka thonë për ty. Hala. Edhe nuk besoj që thot, e ka shumë për me thonë. Ti e di shumë mirë pse po thon. Ti e di shumë mirë pse po thon. Po ta ripërsëris. Albin Kurti ka shumë me thonë. Po nuk besoj që fol. Amo nëse vazhdon që shtot, kanë me dalë këtë në qesh. O je pa besë. O njerka Kosovës. O, çka të thush ti, qa të thujnë ty, qysh të thujnë ty, qysh të thirrin ty, çfarë do emri ty, çfarë që të thujnë, ti e meriton. Sado që e viktimizoni, po na shojnë edhe ata në vorr, qajnë Allah, qajnë. Jo, unë jo, se nuk është kulturë e jemja. Po ka njerëz që qajnë. Sepse ku djegët diçka, çka del aty? Del tym, apo? Pse del tymi? Pse po djegët diçka? Edhe këtu diçka s'është mirë, tuk po të thujnë, tuk po të shojnë. Ty edhe bodyguardin tjetër, se dhe ai kish dalë kish fol, po na fynë, po na fynë. Ani ai kish dalë miq të dashur, kish thonë, që Albin Kurti po na ka frikë. Po, a di qa? Ma mirë shkojmë të dëgjoj vetë se. varret e të parëve tanë. Të qenë grupin e parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje si deputet i Qëre. Kanë frikë ata për Identik si bodyguard, qëre. Po, janë duke u friguar shumë, sepse e kanë pa se ky përbashkim ka sjellë një energji shumë pozitive te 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 njerëzit dhe nga kjo nga kjo frikë ka lind një panik ku vazhdimisht jemi duke u fy, duke u sha edhe në varret e të parëve tanë, e. Për pasha Zoti, pak po ja bojnë që do të më ja boj juve. Pak po ja bojnë. A ndëgjove fjalimin o bodyguard, a, a ndëgjove fjalimin e bodyguardës tonë? Që Albin Kurti ka dash me qitë mi marrë qira për buzëtill. O rrenca, o dallaverxhi, o mashtrues. A dëgjove? Albin Kurti po tutet për juve. E po e shajnë, Albin Kurti po e shanë juve. Albin Kurti nuk e shanë. Ka njerëz që shajnë. Amo hin këqyri njerëz të juve, mu, le Albinin, mu, hin këqyri sa më shajnë. Hin këqyri. Edhe këqyre tani, a po shani ju, a na? Hin këqyri komentet, në video ku i kom qitë juve, sidomos. Se jeni bodyguarda, do të më i qitë, s'po të vjen turp. Ko ke kon një, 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 një legen mashkull ke, ko ke kon. Për besë dhe shpëtar turp. Me dalë me gënjy para kamerave atë. Shkojna mi, shkojna. Të cilët veçanërisht për shembull unë që kam po bë shumë për për atë organizatë, por po të që është një organizatë. Cila organizatë? Çfarë organizate? Ha? Tash ti je doktor, po ka ke po për me qënë Që qa për interesa, përshe? Ja hupe veti karrierën. Ja hupe veti karrierën. Ti që theshe, unë ma mirë me ftyrë, pelo, nuk s'konkuroj më, nashta konkuroj, nashta jo. Atë ku ne e që ato, neve, unë virë të po të thonë, jo, jo, ti në politikë me i. Si ke shku pa të java bodyguardës mrapa. Po shyqyr, Ajo e keqja e ka marrë ta të këqit. Faleminderit Zotit për kuna për veni. S'na vini sen, për si të balë sen s'na vini. Që se njerë si kur jo, a? Ne kem nevojë për njerëz si Albin Kurti, e si Lëvizja Vetëvendosje. E si Donika Gërvalla, pa tjetër, Peci, pa tjetër, Faton Peci. Pa jo si kur ti. Rrenc, dallaverxhi, mashtrus, interesa personale. Plus të dalë të folë për Albin Kurtin keq. Çka thëshe para 5-6 muja e ke, a ke harru? Albin Kurti kështu, Albin Kurti kështu, nuk nasa me Albin, ajo kështu, ajo kështu. Kur u bo kaq i keq? Pse se boni presidente, apo? Njerkën. Je turpi i botës. Je turpi i botës. Masi juve s'po ju vjen marre me rrejt, s'po ju vjen marre me, me ngjit, s'po ju vjen marre me, me fy kryeministrin, edhe mu s'më vjen marre hiq për juve. Sidomos për ty kom pas shumë respekt, kom kallzu në videon e parë. Kjo video tre që e bëj për ty. More mashtrus, degjenerus, hipokrit. Nuk është krejt parja. O njerëz të prisht. Do me pas ti pak dy gishta ftyrë. O ignorant. Me gjithë ato njerëz e Kosovës. Do me pas njeri pak ftyrë. Edhe që jemi politik, e di që politika rren. Politikanët rren. Ama jo në qëtë masë, bre? E jo në qëtë masë. Shkojna miq? Ku nuk vlerësohen njerëzit e vullnetit mirë, po vetëm shpërfaqet një fytyrë e urrejtjes, nëse je me mua je i mirë, nëse s'je me mua je udbash, je je në interesat e Serbisë. Që është Gjithqysh, s'ka diskutim. Ashiqare po të thëmë. Jo tinza, që Dangeli këtu ashiqare po të thëmë. Je i ti e përfaqëson me këto që keni bo, ti edhe njerka e Kosovës, ju e përfaqësoni Serbinë. Këto të mirat, këto vepra që ajo i keni bo, të mira në thojza, këto e përfaqësojnë Serbinë. I shkojnë, është për të mirën e Serbisë. Se me shku në Amerikë, tinza, kryeministrit, mu marrë me punë që s'janë të sajna, po janë të kryeministrit, edhe pa i tregue, e ti e mbështet një tradhtare, qa po dënë? Qysh me qujt ty, hoxhë? Normal që njerëzit shajnë. A mirë me sha? Jo, absolutikisht nuk ka mirë me sha. Dhe prej këtu t'i bëj publik, a moni koftë miq mos shani. Nuk ka mirë, s'është kultura ja. Kritikoni, po me fakte, siguron, po me sha mos ofendoni se s'ka nevojë me ofendu. Amo, çka keni bo ju, këtë e meritoni. Për si të bo dhe këtë e meritoni. Po ne nuk bon me hi, në thes me juve. Ne nuk bon me hi në thes, në thes me juve. E ti, me dalë me, me, me fol keq për kryeministrin, a para 5-6 muje, para një vjete, dyje, çka folshe? Tash të boj keq. Me të vërtetë për keqardhje dhe unë i ftoj që ta ulin topin, punojmë pra paraqesin programe, por si duket nuk kanë çka të prezentojnë për projekte të mëdha shtetërore dhe në këtë drejtim atëherë kur nuk ka projekte fillohet me propagandë duke Çfarë çfarë projekte me pas me tradhtar? Projekte me juve, me tradhtar të kombit. Asnjëherë. Albini budall nuk është. Albini ka këtë. Albini s'punon për to. Albini punon për popull. Punon për shtetin e Kosovës, për tokën e Kosovës, cep më cep. Nëse s'e ke vrejt për 5 vjetë, Qa me i thonë më shumë? Miq të dashur, kjo ishte video për sot, mirupafshim videon e radhës, Zoti ju rujt miq. Kush e ka bo faqen like, mirë, kush e ka bo, nëse ka mundësi, miq të dashur, regjistrohuni, bone like, se mu më nimoni shumë juve si kushto kurgjo, ju përshëndes nga zemra.